Puna prej politikani nuk po e pengon kryediplomatin kosovar për të marrë dhe me libra. E jo për t'i lexuar, por për t'i shkruar ato. Kështu Zëvendës kryeministri Begjet Pacolli tajtën promovoi librin për sukses të ndërtuar mbi 15 parime. Sipas afarisit kosovar, për të qenë i suksesshëm në jetë, duhet pasur qëllime dhe vetbesim. Unë jam njeriu më i mirë në botë. Edhe kjo shoqëri nuk mund me funksionu pa mua. Atë duni ta bëni për ju, për vetveten. Ministri i Punëve të Jashtme kujtoi se ardhja e tij në skenën politike kosovare në vitin 2006 nuk ka qenë për qëllime përfitimi, anëse në atë kohë ju veshën në epitete nga më të ndryshmet. Në titujt kryesor gazetave se ka ardhur një agent nga Rusia, ka ardhur një serbofil dhe don të marrë nga Kosova atë më të qajtë. Siç u po, edhe kjo nuk u vërtetua. Për dalim prej këtyre emërtimeve të asaj periudhe, një mik e ngushtë e Pacollit të ajtën i dha një epitet që ky fundit e gëzoi vetëm për 38 ditë si i pari i Kosovës. Unë e quaj presidentin e Kosovës. Fjalë të mira për Doracakun e milionerit kosovar pati edhe rektori i kolegjit AAB, ku edhe u bë promovimi i librit. Që në titullin e këtij libri, apo këtij Doracaki, që mund të shërbej edhe si një lloj vadamekumi i të gjithë atyre që synojnë suksesin, sepse sipas Begjet Pacollit për të pasur sukses duhet pas parime. Këtij libri më shumë t'ju gëzuan studentët, të cilët vlerësuan disa prej parimeve që sipas tyre çojnë drejt suksesit. Parimet që mos të heqim asnjëherë dorë dhe të kemi një imagjinat sa më të bujshme, me qenë se me këtë imagjinat mund të arrijmë më shumë. 15 parimet e suksesit sipas Begjet Pacollit është libri i dyti i biznesmenit kosovar, pas atij të publikuar vite më parë, të titulluar nga Sfida në Sfidë.